Manuali se si mund të përfitojmë ndihmën juridike falas është vendosur nga Ministria e Drejtësisë në Qendrën e Shërbimit të Ndihmës Parësore në Gjirokastër edhe për personat e verbër. Prej tij edhe këta persona mund të marrin informacionin e nevojshëm për të gjithë kushtet që duhet plotësuar për të përfituar shërbimin e ndihmës juridike falas. Ministria e Drejtësisë ka depozituar pra ndihmës juridike Gjirokastër manualin se si të përfitojmë ndihmë juridike për personat të cilët janë të verbër. Ata marrin informacionin mbi kushtet për të përfituar ndihmën juridike, informacion mbi ligjet në Republikën e Shqipërisë, të drejtat dhe detyrat që i njeh ligji. Kushtet se si ata të mbrohen, për të marrë një këshillim ligjor, një avokat falas apo të përjashtohen nga taksa drejtuar gjykatës. Në qarkun e Gjirokastrës ka një numër të konsiderueshëm të personave me këtë aftësi të kufizuar që kërkojnë të njihen me këtë manual për të marrë më tepër informacion se si ata mund të përfitojnë prej ndihmës juridike falas. Në bashkëpunim me shoqatën e të verbërve, personat janë të interesuar duke qënë se kanë dhe aftësinë e kufizuar, është një lehtësi për ta, për të informuar mbi shërbime që ofrojnë nga ndihma juridike. Janë njësër shërbimesh që personat me aftësinë ndryshe dhe të verbrit në veçanti, përfitojnë nga qendra e shërbimit të ndihmës parasore.